martohen njerëz, një nga njerëzit më të gëzuar është Alketa, sepse me stafin ton dhe sigurisht me ndihmën e stafit që ka realizuar këtë dasëm, veçanërisht Mac Hotel këtu në Shqipëri ose ishte raton, kemi realizuar një prall dimri. Është një winter wonderland i vërtet, po ta shikoni dominon ngjyra e bardhë, unë jam me xhupës të këtu shumë freskët. Ka qenë 14 gradë gjithë ditë që lulet jetonin, sepse ne kanë dashur mbi 6 ditë për të bërë këtë dasëm, që është dasëm e parë. Tjetra do të jetë mbas 2 ditësh. Mund të shihoni gjithë orkidet, trëndafila dhe lulebora fantastike që janë përdorur, kryesisht kemi preferuar ngjyrat e bardha dhe ngjyrat pastel vintage. Është një punë e mrekullueshme që ka bërë artisti Jan Florale, e cila tani po shijon punën e saj, ja ku është Frida Banushi, e cila ka punuar plot 70.000 lule. Është një nga punët më të bukura apo jo? Amazing. Je lumtur? Shumë. Kush është pjesa më e bukur e kësaj dasme, si mendon? Qenda. Ky shandelier në fakt nuk është realizuar asnjëherë në Shqipëri, një shandelier i vërtet me lule natyrale, me orkide, si ky se kemi parë asnjëherë. Në fakt kjo sala është transformuar tërësisht, për ata që e njohin dhe mund të kenë patur në një event këtu, është sala e I Sheraton Albania, e gjitha e bardhë. Dhe ky personazh këtu që quhet Amela është ajo që e ka ideuar këtë transformim. Ka vënë syze se ka 6 ditë pa gjumë. Apo ka shumë diell këtu. Jo, të drejtë. Është një punë fantastike. Na i trego pak detaje që janë përdorur në këtë dasëm. Të gjithë elementet në fakt janë të ri, serviset gold, sotopjatat, pjatat e bardha, pjata e bukës, gotat e reja me fileto gold, shandanët në dy nivele, menuja me vulën rost që përshtatet me ngjyrën trëndafilave, peceta e qëndisur me gold me inicialet e çiftit. Një elegancë vërtet e duar dhe mendja, klasë event që vërtet shumë kënaqur për këtë event që realizojmë në këtë fundvit. Vazhdojmë edhe të sodisim pak këto gjërat e tjera të bukura, ta vëni na çiftit, ta shohim pak bashkë se çfarë ka menduar aty event designeri ynë. Kemi Fridën, heroinën tonë që do na thotë si e ka realizuar këtë ujvar lulesh natyrale këtu. S'të të them, jo vetëm për këtë ujvar, për çdo gjë që është bërë këtu. Kemi rreth 2 muaj që punojmë, intensivisht 2 javë. Doli kjo mrekulli, 70.000 lule të punuara kop më kop. Kënaqësi e madhe, jam shumë e lumtur për këtë ëndër që është realizuar. Këtu kemi një tjetër heroin të klasit. Vajzat tona janë veshur me të zeza shik, sa ditë ke pasur këtu? Kemi 3-4 ditë, po është punë intensive dhe shumë dhuroshe dha. Je gëzuar shumë? Jam shumë e lumtur. Jam gjithë shumë e lumtur që u arrit rezultati. Vajzat e klasit janë shumë të forta, janë heroina. Por Sola, mos na u largo, lutem se ti do fotografosh. Jepi një përshëndetje, lutem publikut, kështu që po të shikon publikut YouTube-it. Shkoj pak tek Sinan Hoxha, i cili po bëhet gati për të shpalosur talentin e tij. Po jam super i kënaqur sepse artisti ka nevojë të ndihet komod, të ndihet si thuhet. Bukur, pastër, më duket vetë se kur po këndojmë në një sallë ku diun. Ku si më thënë San Remos? Jo, më bukur se San Remos. Shumë bukur. E ke parë ndonjë sheraton e kaq të bukur? Nuk kam pasur kaq të bukur, sinqerisht. Alketa, jo pse jeti këtu, po je nona. Se ti je nona, nona fare. Se ti je nona, nona, nona fare. Unë nuk di të flas me fjalë të mëdha, po di të them në gjuhën e popullit, andej nga vi dhe unë. Si thonë tironcit, sa për evente, për arredime eventesh, je nona. Në fakt, nuk jepi nona të nona në gjithë stafiot, në fakt. Në fakt, në fakt gjithë stafiot, po këtë truri jo që kam vetë një pytje për ty. A lodhesh në një ty, shumë? Lodhem dhe që lodhem. Ti nuk lodhesh pare, kur? Njeri më me energji edhe pozitive, po edhe me energji të jashtë zakon që të pa qëteshme, të pa loshme, me gjithë ide, gjithë trukje gocë, është vetë më të rëndësishme. Shumë faleminderit, bënde intervista Alketa. Në momentet e fundit bënde edhe dokumentar. Shumë bravo. Kënaqë sot, kënaqë edhe për vete se këtu puna është kënaqësh edhe për vete. Patjetër, patjetër. Faleminderit Sinan. Këtu kemi gjithmonë Elis Krujën, i cili po xhirohet tani nga unë. U iku kamera Elis. Po. Dikom se po na kërkoj tani, ha.